Nxënësit Makedonas nga gjimnazi i Tetovës Kiril Peçinovic prej nesër do të fillojnë mësimin në objektin qendror të këtij gjimnazi. Ky është epilogu i takimit në mes kryetares së komunës së Tetovës, Teuta Arifi, dhe këshillit të prindërve të nxënësve Makedonas të fëmijëve. Kjo është arritur pasi që në orët e hershme të mëngjesit në ditën e parë të fillimit të vitit shkollor, nxënësit Makedonas protestuan për shkak se, siç thon ata, kushtet jo adekuate. Arifi pas takimit tha se shumë shpejt do të ketë takime edhe me përfaqësues të nivelit qendror, ku do të kërkohet zgjidhje për ndërtimin e hapësirave në kuadër të gjimnazit, pasi që sipas saj vitin e kaluar Ministria e Arsimit ka refuzuar që të jep leje për rindërtimin e së njëjtit. Nga Këshilli i Prindërve të Fëmijëve të Gjimnazit u theksua se nuk do të tërhiqen nga kërkesat e tyre, ku si kryesore është ndërtimi i objektit për nxënësit Makedonas. Sipas tyre, nëse ignorohet kërkesa e tyre, atëherë bojkoti i mësimit është i pashmangshëm. Nxënësit Makedonas krahas mësimit në hapësirat e Universitetit të Punëtorëve. Mësimin e kanë ndjekur edhe në shkollën fillore Goce Delçev. Në këto hapësira ata kanë mësuar për shkak të kushteve të vështira në hapësira të objektit të ish mjekësisë. Në ndërkohë, Lidhja Social-Demokrate e Makedonisë ka akuzuar dy partitë në koalicion qeveritar dhe nivel lokal, VMRO-DPMNE-n dhe Bashkimin Demokratik për Integrim, se nuk gjetën as kohë as mënyrë që t'ju mundësojnë gjimnazistëve hapësirë të mirë për ndjekje të mësimit. Si pas Andriana Tomovska nga Komisioni për Arsim në Lidhjen Social-Demokrate të Makedonisë, nxënësit Makedonas nuk mund të jenë dëm kolateral i një koalicioni të paskrupullt e cili udhëheq shtetin. Ja prashuva me lokalnata koalicija. До кога мислите да сиграте со статусот на овие деца? Како ќе се соочите со гневот на овие ученици, идни интелектуалци, идни академски граѓани, поради вашата несериозност? Пјусим коалиционе и локал се дери кур до тоа што дојлојен ме статуси на ктуре фмиве, си до тоа пербазет ме дашприми на ктуре фмиве, интелектуал та аршам, читетарва академик për shkak të jo seriositeti tuaj. Si pas saj, nxënësit nuk meritojnë të jenë të degraduar, diskriminuar dhe marginalizuar.